Në mbledhjen e shtabit e emergjencës në Shkodër, kure Ministri Sali Berisha tha se ajo që ka përjetoi kjo zonë më shumë se 2 javë, përbën një nga ngjarjet më ekstreme natyrore që nuk ka ndodhur për të paktën 100 vitesh. Duke ju referuar të dhënave të instituteve ndërkombëtare meteorologjik, Berisha tha se Shkodra përjetoi gjendjen më të jashtëzakonshme, kur prurjeve të frikshme të lumit drin ju shtuan temperaturat e larta të fund dhjetorit që shkrin borën, duke u kthyer në kërcënuese për këtë zonë. Por kjo situatë, tha kryetari i qeverisë Sali Berisha, ndeshi në përgjigjen më të fortë operacionale duke shmangur mbi gjithçka katastrofën njerëzore. Vetëm nga lumi drin janë derdhur nga data 27 dhjetor që është sot shkarkime të barabarta me 3 liçej të Valdes. Kësaj situatë ekstreme, ju përgjigjen me shkallën më të lartë të mobilizimit. Qeveria, ministri, reaguar me një shpejtësi të madhe. Gjersot ne ja doli të shmangim një katastrofë njerëzore. Ne ishim në prag të saj. Vërtet kemi 10.000 hektarë të përmbytur, por nuk kemi asnjë jetë njeriu të humbur. Dhe kjo është merit e jashtëzakonshme. E një operacioni shpëtimi më të fuqishme, më të suksesshme që vendi ka njohur. Rreth 5.000 persona të evakuar, bashkë me ta një operacion po aq i suksesshëm në shpëtimin e gjithë së gjallë, duke vënë në funksion si shtat kryeministri në të katër anët e Shkodrës, rrjetin më të fuqishëm të ndihmës dhe shpëtimit. Por sigurisht si përparësi në gjithë këtë përpjekje, kryetari i qeverisë vendosi rimëkëmbjen e shpejtë të kësaj zone. Në rrafshë ekologjik është një katastrofë. Qëndrojnë ndër ujë territoret tëra ndër më pjellore e trojeve shqiptare. Si kundër deri tani, në mënyrë më të përkushtuar, më serioze, më të vendosur, të përballemi në këtë situatë për të shpëtuar çdo jetë njeriu, për të ndihmuar çdo njeri në nevojë dhe për të marrë të gjitha masat për kapërcimin sa më të shpejtë të pasojave serioze, materiale ekologjike të tjera. Gjithë panoramës së këtij operacioni të suksesshëm që mbriti të shmang katastrofën, kryeministri shtoi dhe rolin e korporatës elektroenergjetike shqiptare dhe Ministrisë Energjetikës në menaxhimin e prurjeve dhe derdhjeve në kaskadën e Drinit. Një punë jashtëzakonisht eficiente ka bërë korporata energjetike e Shqipërisë, ka bërë Ministria e Energjetikës, e cila u përball me situatën më të jashtëzakonshme. Vërshimet e Drinit në mijëra metër kub sekond të gjatë të kiri dhe ujrat e tjera do mund kishin pas pasoja më të pa parashikushme. Në këtë mod të pa përsëritur 100 vit të fundit. Por dika të menaxhimit tyre, mbajtja si parim bazë sigurisë kombëtare, sigurisë publike, ka qenë një nga pjesët më të rëndësishme të këtij operacioni. Berisha riktheksoi dhe njërë nga Shkodra se sistemi i digave në Shqipëri është i sigurt dhe se nuk përbën asnjë kërcënim për banorët në zonat e përmbytura. Qeveria garanton dhe njëherë qytetarët e Shkodrës se nuk ekziston asnjë rrezik i vetëm në funksionimin e të gjitha portave apo tuneleve të kaskadës. Ata të cilët përhapën panik pa qëllim duhet të jenë të qetë. Ata që bën me qëllim këtë, ata janë në të ziseve të paniku. Sepse nuk mund të them që nuk pati dhe u shef që shetisin si hije nga një ekran në tjetrin si mitoman profesionist. Me gjithë përmisimin e situatës krahasuar me ditë më parë, kryetari i qeverisë tha se evakuimi do të vijojë të mbetet angazhim kryesor. Është domosdoshmë pra që përparësit kemi evakuimin, përparësit kemi identifikimin, kemi ndihmën emergjente, por krahas kësaj duhet ekzistojnë planet B, C, D dhe me radhë. Gjerë në normalizimin total të zonës së përmbytur. Kryetari i qeverisë ishte edhe në fshatin Kuç të komunës Guri i Zi në Shkodër, një nga fshatrat më të dëmtuar nga përmbytjet. Edhe në Kuç, kryeministri garantoi banorët se qeveria do të kompensojë të gjitha dëmet e shkaktuara nga përmbytjet. Qeveria i ka të gjitha mundësitë. Ka një solidaritet të madh botëror ndaj nesh. Qeveria italiane, qeveria franceze, qeveria greke, qeveria slovene, qeveria austriake, që të gjitha, Kosova, Maqedonia, që të gjitha. Dhe ne i kemi dhe ne të gjitha mjetet, vetëm të ruajmë gjakftovsin dhe të evakuohemi.
të mos i rrim, mos të bëjmë të rrimi me ujtë. Kena lëviz, nuk kena. Bravo, ju lumë. Për të u përshtes. Me që kena në shpij? Ashtë të gjitha do të kompensohen në mërë absolute. Kryeministri garantoi për ndërhyrjet më njëhershme në rivendosjen e sistemit të kanalizimeve, kullimit, si dhe ujësjellësave. Në Shkodër, kryetari i qeverisë gjeti rastin të falenderoj vendet e rajonit ton, partnerët europian, për solidaritetin ofruar qeverisë në përballimin e kësaj situate emergjence.